Kur një lypës i uritur ju afrua pronarit të pasur të kafenes, pronari bëri diçka të shpifur për ta tallur lypsin që i kërkoi mbetje të ushqimeve. Por shpejt u pendua. Zemra e qytetit ishte kafeneja e Zotit Rupert. Ishte vendi ku njerëzit do të shkonin për të shijuar një filxhan kafe të ngrohtë dhe buzëqeshjen e mirë të pronarit të saj. I ngulitur në qendër të sheshit të qytetit, fal këngulljes dhe angazhimit të babait të tij të ndjer, ajo që filloi si një biznes i vogël furgoni ushqimor kur Zoti Rupert ishte 5 vjeç, përfundimisht u bë buja e qytetit. Pas vdekjes së babait të tij, Zoti Rupert erdhi në zotërim të kompanisë në rritje. Ai dha gjithçka që kishte për ta bërë këtë restorant një sukses, por me kalimin e kohës diçka në të ndryshoi. Ai humbi kujdesin e fillimeve të tij modeste, si rezultati i suksesit të kompanisë së tij, e cila i dha atij një ndjenjë të së drejtës dhe superioriteti. Zoti Rupert humbi ndjenjën e barazisë me të tjerët rreth tij. Ai filloi të shikonte me përbuzje ata që ishin poshtë tij, veçanërisht të varfrit. Për të ruajtur një avantazh ndaj konkurrencës, biznesi i tij nuk ishte rreptësisht i hapur për organizatat bamirëse. Prandaj, një ditë, Zoti Rupert qëndronte në mes të restorantit të tij. Ai ishte i shqetësuar për teknologjinë e vjetër në të. Nëse donte të qëndronte konkurues dhe të tërhiqte klientë të rinj, ai kuptoi se duhet të ndryshonte. Kështu ai nënshkroi dokumentet për të hipotekuar pronën e tij, pa u menduar shumë dhe më pas shpenzoi të gjitha fondet e tij për pajisjet e reja dhe zgjerimin e restorantit. Më në fund, kafeneja ime bashkohore është hapur. Fshehet i Zoti Rupert, ndërsa ëndra e tij u bë realitet. Ai ishte shumë i emocionuar dhe krenar pasi kontraktorët filluan të rrëzonin mure dhe të vendosnin pajisjet e reja të teknologjisë së lartë. Me kalimin e ditëve, klientët më të kënaqur filluan të frekuentojnë kafenen e Zotit Rupert. Në momentin që u kthye për të parë menun e darkës, hyri një burri pastre me rroba të ndotura të grisura dhe fytyrë të fundosur. "Më falni, zotëri," tha burri ndërsa shkoi te Zoti Rupert në panat. "Ju lutem, a mund të kurseni pak ushqim?" Zoti Rupert hodhi një vështrim të vëmendshëm dhe i dha burrit një vështrim me sy të hapur. "Ndalo, si hyre brenda? Të lutem, zotëri, un jam një uritur. A do të më ofroni me dashamirësi diçka për të ngrënë? Ndoshta ndonjë mbetje të ushqimeve." "Un nuk jam fondacion bamirës. Largo nga kafeneja ime tani," bërtiti Zoti Rupert. Burri mbajti barkun e tij dhe e shikoi zgënjur përpara se të shikonte përsëri në sytë e Zotit Rupert. "Më falni, zotëri. Un jam i uritur. Paktimi i fundit ishte ditë më parë. Çdo gjë që mund të kurseni do ta marr. Ju lutem, më jepni diçka për të ngrënë, edhe nëse është e ndaluar." Pasi rrotulloi sy dhe u tërhoq, Zoti Rupert shtrëngoi hundën me neveri dhe i bëri shenjë shërbëtori që të jepte mbetje ushqimore. Kur njeriu i varfër e pa Zoti Rupert duke mbledhur burgeret e mbetur të ditës, sanduiçet, donautët dhe pastat në një qese plerash të gjelbër, sytë e tij u ndezën nga shpresa. Barku i tij përmurmëriste fort dhe mezi priste të zhytej në darkë. Megjithatë, Zoti Rupert u kthye dhe u zhvendos drejt koshit të plerave. Ndërsa burri ngriti duart e tij të brishta për të nxjerrë qesën me ushqim, ja ku i ke budalla. Të gjitha mbetjet janë të tuat për t'i marrë nga mbeturina. Burri psherëtiu i zgënjur ndërsa Zoti Rupert hodhi kutinë në kosh dhe mbylli metalje duke bërtitur. "Tani dil jashtë." Burri i uritur doli nga kafeneja. Zoti Rupert ndjeu një ndjenjë krenarie që u vërsul mbi të ndërsa u kthye nga hyrja dhe rregulloi kravatën. "Kjo duhet t'i tregoj atij vendin dhe t'i japi një mësim. Si guxon të hyjë në restorantin tim? Edhe ti, nëse jet një tjetër endacak, hyj në kafenen time, do të pushoj nga puna," i bërtiti rojeve. Dera u hap befas më vonë në atë mbrëmje, ndërsa Zoti Rupert po flinte në tryezën e tij pasi kishte shqyrtuar disa dokumente. Kur vuri re një kamariere që po ngulçonte te dera, ai u alarmua. "Jashtë, çfarë po bën këtu? Se sheh se jam i zënë?" "Ka rënë zjarr, zotëri, restoranti po digjet." "Një zjarr? Pse restoranti im është në zjarr?" "Zotëri, po, ju duhet të largoheni më njëherë nga ky vend." Sapo Zoti Rupert ndjeu erën e drurit që digje, zemra e tij filloi të shpejtoi. U hodh nga karriga dhe vrapoi drejt kasafortës. "Parat e mia!" Megjithatë, dy zjarfikës hyn brenda dhe e tërhoqën Zoti Rupert nga hapësira e mbushur me tym, përpara se të mundesh bllokonte kasafortën. "Zotërinë duhet të largohemi, e gjithë struktura është në flak, vetëm jini bashkëpunues."
Zoti Rupert vuri re flakët që ngjiteshin lart në mure dhe tymin e dendur që ngrihen në tavan, derisa dilnin nga struktura që flakëronte. Zoti Rupert vështroi pafuqishëm flakët e furishme që përfshinin kafenen e tij të preferuar. Gjithçka u zhduk më njëherë, gjithçka në kasafort, në kineritë shtrenjta, mobilet e importuara dhe parat, të gjitha u dogjën në hi. Ai marshoi drejt punëtorëve të tij. O Zot, si ndodhi kjo? Dikush ju lutem më shpjegoni se si restoranti i mori flak. Zoti Rupert vëzhgoi zjarfiksit teksa po punonin për të shuar flakët. Biznesi i tij dikur aktiv i kafes u reduktua në rënoja të djegura brenda pak orësh. Ai uli zhgënjur në një stol aty pranë, teksa shikonte punën e palodhur që kishte bërë në jetën e tij të digjej në prush. Zoti Rupert, kërkoj ndjes për shqetësimin. Ishte një qark i shkurtër që kaloi pa u vënë re. Të gjithë, ju lutem mos u shqetësoni, thjesht largohuni, i than zjarfiksit. Të nesërme në mëngjes, Zoti Rupert u zgjua nga rrezet e ngrohta të dielli që i përkëdhelnin trupin e ftohur. Kur barku i tij filloi të rënkonte, ai futi dorën në xhepin e paltos për të parë nëse kishte para në dorë për të bler ushqime, por ishte bosh. I pasigurt se çfarë të pyeste, Zoti Rupert mori frymë të gjatë dhe më pas u ngrit në këmbë dhe shkoi në furrën e bukës aty pranë. Ai ndaloi duke u ndier në sikletë dhe prastroi fytin, derisa ju afroa banakut. Më falni, a do të më ndihmonit me mirësi? Zoti Rupert, jeni ju? Pse jeni në furrën tonë të vogël? Kam dëgjuar që kafeneja juaj u dogj, a janë gjërat në rregull? Rupert tha. Ju lutem, më jepni diçka për të ngrënë. Un jam i uritur. Jam në një situatë mirësisht e keqe tani sepse kam humbur gjithçka mbrëm në tragjedinë e zjarrit. Gjithashtu, nuk jam në gjendje t'ju paguaj. Në rregull, këto janë donautat dhe hamburgët e mbetur nga nata e kaluar, sapo kishin përfunduar duke i hedhur. Megjithatë, mos prisni që ne të bëjmë këtë çdo ditë. Dërsa Zoti Rupert doli nga furra me një qese me mbetje, ato fjalë goditën si një tutje. E kishte të vështirë të mendonte se një ditë e tillë do të vinte ndonjëherë. Ai pa të pastrejnë që i kishte nxjerr nga kafeneja e tij një ditë më parë, derisa ishte gati të konsumonte një burger tjetër. Ai rrëmbeu qesen e tij me ushqim dhe u largua me shpejtësi. Hej, më falni, hej, duroni. Burri pastreu manit kur pa Zotin Rupert që po vinte drejt tij me një buzëqeshje të gjerë të gëzuar. Kërkoi falje që nuk arrita t'ju ndihmoj dje. Nuk jam i sigurt se si ta bëj këtë, por sot jam gjithashtu në një situatë të vështirë. A doni të ndani mëngjesin tim me mua? I vetmi tingull i bërë nga dy burra teksa hanin ishte zhurma e ushqimit të tyre duke u përtypur. Unë e vlerësoj këtë, tha burri i varfër. Nuk do ta harroj kur ndihmën tuaj. Dikur drejtoja një dyqan ushqimesh në një qytet aty pranë. Besoja se nuk isha nevojë për asgjë tjetër sepse isha shumë i pasur. Kur vinin tek unë nevojtarët, nuk i ndihmoja kurrë dhe i largoja nga dyqani im. Megjithatë fati më tërhoqi zvarr jashtë për të shlyer detyrimet e mia. Shita shtëpinë time dhe gjithçka tjetër që kisha. Miqtë e mi të pasur dhe antarët e familjes u larguan nga unë pas kësaj. Asgjë nuk ishte më njësoj. Zoti Rupert vuri dorën mbi supin e Fredit dhe murmuriti. Më vjen keq që e dëgjoj këtë, Fred. Nuk duhej të këtë kisha refuzuar në atë mënyrë dje. Kërkoj falje për këtë. Kur Zoti Rupert pasi jeta e tij po shkatërroi gjatë ditëve në vijim, duke lënë atë pa shtëpi, të dy burrat morën vendimin të qëndronin së bashku. Fredi e çoi në shtëpinë të pastreve. Un jam i vetëdijshëm se muajt e parë mund të jenë të vështirë këtu. Kur më bërita fillimisht, ishte edhe për mua, por un zhvillova mekanizma përballues. Un do të ndihmoj që ju të vendoseni këtu së shpejti, e siguroi Fred, Zoti Rupert. Zoti Rupert pshërëtiu me zë të lartë teksa ankoi për rrethanat e mjerueshme të jetesës së strehës. Ai duhet të jetonte dhe të ndante një dhomë me njerëzit e paprivilegjuar që më parë i kishte urryer. Zjarri, kredia, sigurimi që nuk e kishte paguar, tani e bënte ishte një soj me të varfrit. Ai e kuptoi se do t'i duhet të flinte në një krevat marinari dhe të qëndronte në radhë për të përdorur tualetin. Ai e urrente ekzistencën e tij, por nuk kishte zgjidhje tjetër. Të nesërmen në mëngjes, Zoti Rupert papritur hyri në stre me sytë ende me lodh. Nuk do ta besoni atë që sapo ndodhi, Fredi. Çfarë po ndodh, Zoti Rupert? Qysh në mëngjes ku ke qenë? Po të kërkoja. Fredi, un kam qenë atje jashtë duke u përpjekur t'i bëj gjërat të ndodhin. Fola me pronarin e një restoranti të bukur poshtë rrugës dhe ai ka vendosur të na punsoj të dyve. Një punë. A je seriozisht? Çfarë? Seriozisht mi? Ai pranoi të na bënte një provë tjetër pasi i tregova përvojën tonë.
Bëu gati dhe nxito, pasi ne fillojmë sot, Freddy tha. Kam kërkuar punë, por nuk kam pasur kur sukses o burr. Si arrite këtë vetëm në një ditë? Rupert qeshi. Unë thjesht u fokusova në të mik. Më duhet të luftoja për një marrëveshje të drejtë për të dy, por në fund ja dola. Kjo duhet të na ndihmojë të rikuperojmë të gjitha sendet që mungojnë. Megjithatë, do të duhet një kohë gjatë dhe shumë përpjekje. A je dakord me mua për këtë? Me kalimin e kohës, zoti Rupert dhe Freddy dhan maksimumin në rolet e tyre të reja si portier dhe pjatalarës në restorant. Puna e tyre e palodhur u shpërblye mirë disa muaj më vonë, kur ata u promovuan në kuzhinier dhe menaxher të së njëjtit të dyqan. Zoti Rupert pagoi borxhet e tij dhe shpejt u zhvendos nga streja të pastreve në një apartament me qira me mikun e tij Fredin. Një ditë, duke diskutuar për disa ndryshime në menu, pronari i restorantit u afrua atyre me një shprehje serioze në fytyrë. Djema, unë kam menduar se si mund t'i kthejmë komunitetit dhe të ndihmojmë nevojtarët, por nuk jam i sigurt se si. Zoti Rupert dhe Freddy shkëmbyen një vështrim kureshtar. Pse nuk shpërndajmë betjet në një kamion ushqimor në fund të darkës në vend që t'i hedhim? Në këtë mënyrë i japim vetes një shans për të ndihmuar të pastrejt dhe nevojtarët, propozoi Rupert. Kjo është një ide fantastike, zoti Rupert. Le ta bëjmë, bërtiti pronari. Dhe kështu, gjatë javëve të ardhshme, zoti Rupert dhe Freddy bashkuan forcat me pronarin e restorantit për të iniciuar projektin e tyre. Dashuri e mbetur, ushqime falas. Ky është vetëm fillimi, tha zoti Rupert, tashmë i penduar nga gjithçka që kishte bërë më parë. Ne duhet të bëjmë shumë më tepër për të ndihmuar njerëz të tillë. Po mik, ka më shumë për të bërë, sepse ata meritojnë më mirë. Të paktën, një vakt të plot në ditë, psheret ju Freddy.